Pasërisht qeveritë të shiut, javën e kaluar, u krijuan kushtet të favorshme për plugimin e tokave dhe mbjelljen e kulturave të lashta, kryesisht grurit. Sipas drejtorit të buqësisë në Maliq, Arben Dulellari, deri tani nga ana e fermerve janë mbjell rreth 60% e tokave. Këtë vit, sipas tij, pritet të shtohet sipërfaqja me grur deri në 4%. Këtë vit parashikohet që të mbjellen rreth 3-4% të shtohet sipërfaqja në krahasim me vitin e kaluar. Fermerët janë të orientuar për farat që do të mbjellin, kryesisht marrin fara cilësore dhe të rrallë janë ata që mbajnë nga prodhimi i vet, sepse fara cilësore nga llogarit, nga analizat që kemi bërë dhe bisedat me fermerët, rezulton që kanë e përsindaj atyre prodhimit që mbajnë vet, qoftë në cilësi, qoftë pasëtim nga smundjet, qoftë edhe në rendiment. Kështu fitimi i fermerit është në këtë drejtim. Thatësira e të izjatur si pas drejtori Dulellari, soli problemet e gruri, ku kishte si përfaqe të mbjellash, por jo rendiment. Krasuar me vitin e kaluar, rendimenti që diçka mi ullë, por përgjithsisht që i knashen, rendimenti grurit, ku e krasuar dhe me vite e tjera. Sigurisht thatësira e të izjatur pati ndikimin e vetë në rendiment. Bëj apel fermerve që të mos përdorin farat pa kontroluara, të pa certifikuara, dhe dyta të aplikojnë rulimin, sepse thatësira po vazhdojnë përsëri, duhet të krijojnë lagështinë e përshtatshme për mbjelljen e farës. Për fermerët, përzgjedhja e farës është ajo që ka rëndësi për dhënien e rendimentit. Sasia e të mbjellim rreth 10 hektar grurë, kultivari është pompida serbo-kroate dhe një lloj tjetër brizant italian. Me këto dy fara që kam provuar vjet e par vjet, kam dalë me i rendimit mesatar rreth 6 kuintal për 2 lyri, se 60 kuintal për hektar. Këtë vit në treg, çmimi i grurit ka arritur 38 lek për kilogram.